Kthimi i pasaportës në dorën e Semir Tahirit për kryedemokratin Lulzim Basha është fillimi i një akti antikushtetues. Efektin e parë të emërimit të Edi Ramës kryeprokurore pat sot, kthimin e pasaportës të Semir Tahiri. Ky është fillimi i një akti antikushtetues, i cili përqendron pushtetin e drejtësisë në duart e personit që duhet përgjigjet para drejtësisë dhe jep një goditje ndoshta vdekjeprurse reformës në drejtësi. Galesha Lulzim Basha tha se skandali Semir Tahirit, ish ministri të brendshëm që drejtonte trafikun ndërkombëtar të drogës me bekimin e kryeministrit, ka vulosur fatin e Edi Ramës dhe qeverisë së tij. Prandaj u them sot se qeveria Edi Ramës është e vdekur politikisht. Dhe ai vetë është një kufon politike, i diskredituar para shqiptarëve, i diskredituar para faktorit ndërkombëtar. Ata që deshën të japin një shans të fundit Edi Ramës, e kanë parë e po e shohin se sa i kushton kjo. Qofshin shqiptar apo të huaj. Kryetari i opozitës shpjegoi gjithashtu se çfarë synohet me protestat dhe çfarë do të thotë krijimi një qeveri antimafia. T'ja bëjmë qartë që nuk do të bëjmë këtë, që ti ke Edi Rama dhe të vijun me protesta. Apo ti je mund kryetari i qeverisë përkohshme? Jo. Ne kërkojmë largimin e shkaktarit numër 1 dhe krijimin e kushteve për funksionimin e demokracisë dhe të reformës në drejtësi. Ndaj kemi parashtruar nevojën për një qeveri antimafia.